Por unë të veçantë e kam se ti më bëre surprizë kur unë isha xha teme, edhe unë e kam. Më pëlqen kështu që ti je balerin, po unë mos do të largoj nga elementi i valles. Në ma dorën këtu, dhe orkestra do më japë një akord. Po, që hodha me në perlume. Po, që hodha me në perlume. O ki, ke thellë me gjene gjunjëta. O ki, ke thellë me gjene gjunjëta. Si që kuptoni është treshja elektorale. Treshja elektorale, ta presim. Ama sa gëzo fshati kur vi unë, vlla, sa gëzo fshati e faleminderit. Ashtu është, ashtu. Qa për për gati, qysh vete, mira? Ama ky goni është i fortë shumë. Ky të shkatërron se qeshur. Po të shkatërron se qeshur. E mirë, mirë, ashtu është, ashtu është. Tani do na vëj, do na vëj. Ç'a do vë? Do na vëj Nazifi, Nazifi firmën, do na vëj. Të vesh se s'bën se e kam çunalle unë, ç'a do bëj. Thirre, thirre. O Nazif! O Nazif ti! O na, o. Ç'a ke ti? Ç'a do ti, ç'a do ti? Ha po ç'e? Ç'a ke ti? Ç'a ke ti? Mos më bërtit mua ti? Ha po ç'e ti? Nazif ti. Ah, jam kryetar në komunë të në! Kush tha të gërderi që s'je, ne ty të kemi edhe kryetar me gjera me tera. Qa jam unë një copë deputet, jam po e madhe. Ha, që doni të qa? Kemi haber të mirë, vlla, kemi haber të mirë. Kemi ardhur të të inter... Qa, të më internoni? Jo, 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 të interesohemi që ti të marrë çmimin e katërt, e katërt, Naim Frashëri tretë, mas dy ditësh. A, po unë? Po jo, se Shiko, shiko, qyna, shiko. Më pa mua do e qy. Qa ishte kjo edhe ma? Kjo është, është, shpikoj, ajo është ajo që lam ne kështu. E mba mend të tam kur bëri fëmin e vjetë që mori atë pallaskën, ne? Këtu? Pse? Si ajo, do kotrat. Pse, e dhje, e dhje... E dhje u fare, Jo, 10 fëmijë, 10 fëmijë Po jo, qa thua dje, nenja ka patur 12, po dy i humbi nenja, se nuk ishin veterinerët në fshat ne. Ashtu, ashtu, jo humbi, ç'na i kujtojmë ne shi, po ti më e frit mendjen e dha, je kryetar komunë. Po jo, me pse, qa thua ti? A ve firma në për letra. Ve, pse, E mi, do na vësh, do na vësh, do na vësh. Tani kjo ve? Jo, jo, do na vësh dhe ne një firmë se do bëjmë sa investime shumë të mira në fshat. Po si? Do bëjmë ura, ura, ura. Ura, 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 ura. Ura, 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 ura. A, ura një herë. Ura, e, ura. Do bëjmë ura, ura. Ura, po- Kalova lumin dhe fshakalin. Jo, jo. Që e kjo? Ura, ura. Që e bëjmë? Do bëjmë ura, po na duan toka. Po vash e vashtje, se për të bërë ura duhen lume, që duhet toka, që më thoni mua kështu? A që është balla fare, po koalicioni janë e vllai ka tokat lumt. Pastaj e rëndësishme është bëhet ura e Nazift. Po u bë ura qa është lumi, dy kova ujë poshtë urës e ecë. Ashtu është, ashtu. Valla, pastaj do të bëjmë dhe ty aksioniste vlla. Që si, aksionist, që, aksionist me kazma me lopata? Po jo, jo, jo. Me gjë nuk dua unë Jo, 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 të lutem shumë tash. Jo, jo, aksionist, aksioner. Aksioner, me fjalë do jesi ti beu me fjalë në fshat, çu beu. Qysh e t'jem beu ne? Reaksionarte? Jo, jo, jam buj këtu, unë nuk i dua reaksionarte, unë i kam luftuar edhe, jam mirë kështu, Po jam buj. folje, folje, o na, që fo, Qa ti them vlla, se kush i ka thënë kur ka qenë i vogël që beu është i keq edhe aty i rri mendja. Jo vlla, se s'janë terbeler të këqij vlla. Gjo këtu e, gjo këtu. Ti do vesh një firmë atje, ne do t'japim një kafe, ta jap unë, me dorën time. A kështu e? Kështu po, kështu jam në rregull E, të po, shi, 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 O, hajde pi ke zeza, hajde. I thamë të ta bëjmë aksionerin, nuk do. Bëri kafe me vrap. Që e? Ka që lirje tje? Po jemi në demokracit këtu, e, që e thua tje? E s'ka me çmime të shtrenjta. Jo, jo, Shqipëria 1 euro. Jo, aq me një kafe ngopem, unë jam në rregull. O, që është vlla, ti ver firmën aty në tapit, po, për tje, unë s'do t'jap 1 euro, do t'jap 2 euro. Që, në shi ti, po ti është bëri mirë, më jep një drek mua, ti e mbyllet këtu muhabet tash. Ç'do, dreke, mos e rruaj ne punën e drekës, fare, ç'keti, do ta japim drekën. Po që, dale dal ti. Po ti është bëri mirë, pse s'më jep ndonjë pare në dorë mua? Ta mbyll të muhabet. Ha, në fillim do O të të ëngërt, zeri të ëngërt, po unë të thash të bëj aksionist, ti s'pranove, në shi pse e dredh muhabetin ti, a? Si, po e drejtë, se s'donte në fillim tash do përqindje, e? Do përqindje. Që është kjo, që ka këto llafe të ndyra që të kjo? Unë i dua për të ngrënë bukë, të, nuk jam ka ata njerëz në fshat, unë amane, mos më hapni këto llafe se më shikojnë gratë e fshatit. Jo, Për përqindje, përqindje. Lere, të ëngërt zeri që s'di ku t'i thon përqindje, vlla. Përqindja është me gjëra, vlla, është me gjëra. Domethënë, ti vejnë firmë aty, se ne do bëjmë investim të fshat, do bëjmë urt, do bëjmë fshatin turistik, ty do të zbukuroj me gruan tënde, tërë fshatin do ta do ta bëjmë të bukur, vlla. Vetëm na duhet firma që të marrim tapiat për tokat tona. Po çe tokat tona, ku kemi patur toka, ne tokat janë të komunë, se aman. Po qysh e gjeka, po ti çe je, nuk je kryetari i komunës? Po jam, e. Ti do na japësh tokat, ne do të do do të qerasim në fund. Ashtu, Me me i kafe, ashtu, a, kaq. ashtu do t'i bën. Ke, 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 Kur mos ke njeri. Ka, kaq, kaq. Po marrë dale se nuk kemi toka në komunë, ne janë të komunës tokat e. Në O të ëngër deri që me çmende vlla, a është komuna jotja? Po, është. Ti a je djali i hallës time? Po, jam, e. E po qa ke, ku ke, qa do atëre? Po, qa do? Qa është e jotja është dhe e imja? Po, E, e ke e ke e ke qana atje. Ashtu ja kam ke bërë. ja ke shk, shkoqitur mama. Nuk e kupton akoma? po dale psit se ç'është e jotja, është edhe imja? Po qysh jo, e ku ke parti, të ketë djali i hallës, mos ketë çuni dajës. Pastaj, komunja është e nënës tënde? Pse ka qenë halla jote kryetare ko- ko- komune? Po dale, dale, ku ka qenë halla, nënja ime në komunë të qëthët, jo. Nënja ku ka patur komunë, nënja, nënja, një astragat që vllai i kishte bën të lakror të bëlere dhe që mos nga O troma. të yfta i okstragari ju ku ka atje ku s'mban mend o vlla. Gjo këtu e vlla, gjo këtu. Kur them nënja jote, nuk them për nënën për hallon e të ngërderi. Them për nënjën në parti e vlla. Jem PD ti? Po. Komuna është e PD-s? E. PD-ja është e nënës tënde, nënja jote, nënja jote, është hallua ime? E. E po çka ke, pse s'firmos atëre? A, po pse, kështu i bie? Po qysh i bie? O, o, na, o na që pse e, Sali, Sali Berisha është burri i hallës tate? Qa ta fush jo ka? Afër jemi. Afër. Afër fare. Ja, kështu jemi. Çfarë thotë? Unë e kam koaliciont që e ka burrin e nenjes. Çfarë thotë? Qyshe, pse, burrin e nënës e kam unë atë? Se e të vje keq, qa qa ke? Unë ku po ta pse- gjeja ta kisha Sali Berisha burrin e nenjes. Po pse, mua kërkon të ma futish ti? E, atëre nga inati unë nuk firmost. Hajt, firmos? ma bëj mua burrin e nënës Sali Berisha. Nuk nuk Po punë firmos. madhe valla, qa ke ti qa halli ke? Edhe unë presupozoj Sali Berishën në parlament, të teqi nga kryetar komunë atje se po pengon vevestim. A? Nuk po le fshatin të bëhet turistik, A? edhe s'po ve firmt. Nuk më heq kryetari mua. Nuk më heq marshalli mua. Se unë jam student vjetërt. Si si je? Ti paske qenë student i dhje i I dhjerë fare, ka qenë lere, mos e pyet I, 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 i dhjetorit? E? Po të çfarë fak, fa, fak faktikisht, çfarë fak, fak fakulteti ke qenë? Atje në komunë. Kryetart. O të ëngër dhjeri, po të pyet me origjinë, me shkollë të lartë, nga je. E, në shkollën më të lartë që ka fshati ka tretë. E di si e puna që dhimo, që nuk dit ver firmë, jo se nuk Ky, do. po, ky nuk Ky di nuk ta di, vësh, nuk ti a- nuk di ta vësh firmën Ky or- gjithë or dy- jetën- Po, or by, or by azer. Ti nuk di të fi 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 fiskëllej më mirë se kështu. Ti nuk di ta firmosh. Unë s'di të firmoj? Jo, fare. Me gjisht, me gjisht dit. Qa jam unë? Alfabet jam unë? Alfabeti Ti që nuk di kemi të firmoj firmosh. unë? Ti Po, po di ti po firmë. firmos e do ti po jo. Qyqe? Qyqe? Nuk firmos do ti po them. Unë firmos do ti. Nuk firmos do. Firmos do ti, si lekë. Nuk Jo, jo, ma ja jep se po ne jo, shkon nuk- aty, Nuk ta jape se nuk S'ka, firmos. qa- Mos ja jep të se të Firmos do ti. Nuk firmos do. Se sigurt që Na nuk Pa firmos një do. herë të Që jam qajmë unë? se Alfabet jam unë që nuk di nuk di Ah, firmos. ti zi, ha, ti Nuk di zi, firmos unë në shi. Pa një herë që si do firmos, që s'di të mbaj stilo lapsi. S'di firmos unë atë kisha. A firmos një herë, ha? Atë kisha një tavolinë, unë s'kam tavolinë. Ja, këtu, s'ka tavolinë nxjerr kot, arsye, Nuk kot. di. Që, jo, e që e thoj ti. Që e Ha, thoj ti. nuk nuk di, lë lë atë muhabet. Që e thoj ti unë të firmos te? A, shu në shi. Që ngrisur pantallonat e Nazif. S'di të firmos. Qa- qa- E firmosi? Ah, ja kështu, viret firma. Risi mut në shi. S'di të fer firma. Jam kryetar komunt. S'di të fer firma. E firmos të Ta të ta keqe. gëzosh tokë, të- tokë je këtu, tokë. E toka, që- që- Tashi do, do marrim atë një tu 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 i shetit në arat. Qa bën, valla, qa bën? Ti tash i more tokë në myzeqet, valla, do kënosh këngë lushnjare. Hajde, tuj, tuj, tuj atje.